Banorët e bllokut të pallateve në Xhabie të qytetit të Shkodrës kanë zhvilluar një protestë për të kundërshtuar restrukturimin që Bashkia Shkodër ka nisur për këtë zonë. Këto banor akuzojnë kryebashkiakën e Shkodrës, Voltana Ademin. Sipas tyre, projekti për të prishur lulishtet për ndërtimin e rrugëve është skandaloz dhe favorizon persona të caktuar. Aja Voltana t'ja fusin në kujt tjetër, t'ja lapin në kujt tjetër atë tender. Ma ta shokët e vetë. T'kapin të pun tira, asë gjo ma tepër, shikëri tretuaret, që janë bo, e du t'me jetë, këta ka dollë, për mësë thuj qafën e rbloka, janë prish tretuaret. E sot dhe marrë me prish këtë këto. Kuj dhe me ashtlosh gjepin, maj vajzë, kuj dhe me ashtlosh? I herë u thashe babajt, vetëm zhenimi rrugës, më dhe u shtu edhe të rëtëvarit, dhe më thanë, aja pritët marrë dhe të dera, dhe të pëgjera, unë zdi ku dhe me shkuna, ku dhe me hinja, ku dhe me dole. Njaj që i ka marrë këtë tender, dhe vinë me Voltanën, bise dojnë me ne këto, vinë, ti thojmë, Voltana, atë një këtë popullë po, unë, aqa jem ka pojnë 22 vjetë bërgë, nuk qyri partitit. Unë i kam vuj rrugës, një emën, edhe kam thonë, rruga e vdekës këmë është do, keni me po, i shohës keni me po, sërëzik, keni me po, keni me orë tanë kësitarë prebi to. Kanë haqru tanë këtë lekë bashkia, e me i hedhë në gropë këto lekë, tash i me haqru lekë të tjera. Se rrugë dy kalinëshe, me disë dy palatëve nuk është normale. Sa janë këtu, tre palatë, me bëhe një rrugë dy kalinëshe, këtu i thonë, do bëhet një betonizim. Shohë se kanë të lekë një kry, në tonë Europën, mërëna dy palatëve, nuk ka rrugë ditësore. Më thuj tonë në Europën ti, a ka mërëna dy palatëve autostratë. Një ka shmëllon bashkia, a i ingjiner inteligent që ka bo projektin për në mes dy palatëve. Një ka qdu përgjigje. Bon kërë këto, bon kërë atje. Apo da me fituar Voltana Ademi për vjetë, di me fut lekë në gjepë. I ka që Voltana Ademi, po Voltana Ademi nuk do të aprishin këtë rogi, se tonë do t'ja blokojmë. Do të marrën tonë fmitë atje rëshënë do t'ja blokojmë. Lodhët këtë Voltana Ademi. Banorët theksojnë se janë dërguar letrën e parë më 19 kushtë bashkishtë shkallë, kur nuk janë kontaktuar në ashtu shkallë, atje të rado deklaronë se janë të vendosur që të mos lejojnë këtë projekt, i cili dëmton lulishtën mes palatëve.